Vendimi që pritet të marrë qeveria shqiptare për të dhënë me koncesion rrugën e Kombit nuk është pritur as pak mirë nga banorët e Mirditës, zonë e cila përshkohet nga 80 km nga ky aks rrugor. Banorët e këtyre fshatrave njëzëri thonë se kanë të pamundur të paguajnë taksa sa herë që kalojnë në këtë segment rrugor. Sipas tyre më parë duhet të riparohen rrugët dytësore. Gjitha infrastruktura dytësore, siç janë rrugët lokale, interkomunale, janë tërësisht jashtë funksioneve dhe pa u ndërtuar gjithë kuadri ligjor, por edhe infrastruktur i lëvizjes me automjete, gjykoj që është krejt e përshpejtuar kjo lloj taksimi. Ne 500 vjet që kemi paguar taksa turku, do t'u paguaj këtu ne. Po duan rrugë dytësore se s'ban, unë s'kam takat me hip në autostradë, me paguar taksa s'gjë. Duan rrugën dytësore me hik, rrugën Verhojz. Në të njëjtën linjë janë edhe drejtues vendor dhe intelektual të zonës, që shpjegojnë se infrastruktura në këto fshatra i izolon plotësisht. Sipas tyre, pasi të ngrihet kjo infrastrukturë, mund të bëhet taksimi rrugës së Kombit. Është pjesa më dendore e Mirditës e popullor. Bie që çdo fshat tashmë të hyje shumë larg nëpër pjesa të sotme dhe të paguajë. Gjë që është tepër është e pamundur, kjo do të thotë që të mos kalojnë më nëpër autostradë, po të kalojnë nëpër rrugët dytësore. Po ti vesh re rrugët dytësore, ato janë skandaloze sa edhe me tank nuk kalohen. Jam mësues, kam kolegë që shkojnë në reps ose vinë dhe duhet të futen për pak kilometrë duhet të futen në rrugën sikur kanë hip në lash e me shkuën marinë. Mo nuk duket e drejt pa pas rrugën alternative. Janë me 10 fshatra në Mirditë që përdorin në rrugën e Kombit në mungesë të akseve dytësore. Ndërkohë, shumë prej banorve kanë dëmtuar superstradën me hapjen e hyrjedaljeve të palishme për të lehtësuar kalimin nga njëri kran në kran tjetër, në mungesë të mbi apo nën kalimeve pranë këtyre fshatrave.